Miqtë të dashur, selam aleikum. Mirë se takohemi në emisionin e radhës të ciklit ton Jeta e përtejme. Sot do të ndalemi pikërisht tek një temë e cila është cekur pak në emisionin kaluar, por do e vazhdojmë në këtë emision i cili është sqarimi mbi atë çka Allahu ka premtuar për njerëzit e tij jo besimtar, për ato që e mohuan Zotin, siç është përfundimi i xhehenemit. Këtu jemi me hoxhën nderuar Gentian Marë, që uron mirësardhjen. Hoxhë, selam aleikum, mirëserdhët. Wa aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mirësevgj. Hoxhë, xhehenemi është me atë çka Allahu i frikson njerëzit e tij apo i thot besimtarve të friksohen mbi dënimin e tij dhe nga përfundimi që do kenë në xhehenem? Sa është kjo madhësi dhe sa është kufiri i xhehenemit për jo besimtarët? Bismillahirrahmanirrahim, bihi nasta'inu, nusalli wa nusallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Me emrin e Allahut, me emrin e cilit vazhdohet çdo punë mirë, selavatet dhe përshëndetjet më të përzemërta ja përcjellim vulës së profetëve Muhammed Mustafa alayhi salam, për profetit të zgjedhur, familjes tij të ndershme, shokëve të tij dhe mbarë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë udhën e tij deri në ditën e fundit. E përmendëm dhe në javën e kaluar xhehenemin si një krijesë e Zotit dhe i mëshova faktit që frika drejt për drejt nuk duhet të jetë për xhehenemin, por frika dhe droja duhet të jetë për Allahu subhanahu wa taala. Pavarësisht se Allahu subhanahu wa taala domethën këtë krijesë që quhet xhehenem, e ka krijuar si një ndëshkim për të pabindurit, për njerëzit të cilët devijojnë nga natyra në cilën Zoti i krijoi krijesat e tij. Zoti xhel xhelali kur flet për xhehenemin dhe për madhësinë e tij, pra ajetët janë shumëta dhe hadithet janë shumëta, ne thjesht hedhim një rrezë drite mbi to. Por fillimisht e lusim Zotin që mos na bëj pjesë e dënimit të xhehenemit. Thot: "Yawma naqulu li jahannam hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid?" Në ditë do t'i thuhet xhehenemit: "A u mjaftove? Pra a je mbushur tashmë?" Ndërsa xhehenemi vazhdimisht do të thojë: "A ka edhe më të tjerë? A ka edhe më të tjerë?" Pra, duke u nisur nga kjo, kuptojmë që xhehenemi si krijesë e Zotit që ka diçka madhështore dhe e tillë është. Diçka e frikshme dhe i tillë është. Xhehenemi është diçka e frikshëm. Mbetet krijesë e Zotit xhel xhelalu, dhe ai i cili e sundon është Allahu subhanahu wa taala. Profeti alayhi salatu wa salam na tregon se në ditën e Kiametit do të sillet xhehenemi, pra do të sillet kjo krijesë e Zotit. Dhe këtu dëshiroj të ndalem pak tek një diskutim që thot ose një diskutim i cili ndodh midis palëve të ndryshme, kundërshtarve në shkencë, pra në dituri, jo kundërshtarve në fe dhe në besim, se vallë ku ndodhet xhehenemi. Pra është krijuar fillimisht xhehenemi, sikur se folëm në javën e kaluar, ku ndodhet xhehenemi? Dhe ku do të ndodhet xhehenemi? Ku e ka vendin e tij? Nga këtu kuptojmë që do të sillet xhehenemi, nuk kemi argument të qartë të përcaktojmë se ku ndodhet xhehenemi. Ndaj themi, një dituri e tillë është, një njohuri e tillë është e panevojshme. Të merresh me diçka të tillë është e panevojshme. Profeti alayhi salatu wasalam thotë do të sillet xhehenemi. Pra është diku dhe do të sillet. Ky është argument në vetvete që xhehenemi është diçka i krijuar, nuk është se do të krijohet, por është i krijuar, edhe në çastet që ne flasim dhe argumentet për këto janë të shumta. Do të sillet xhehenemi, thotë ku ka 70,000 zinxhir, pra do të jetë i rrethuar nga 70,000 zinxhir. Në çdo zinxhir prej tyre do të mbahet nga 70,000 melajke. Pra imagjino se me çfarë kemi të bëjmë. Me një krijesë tmerrsisht e madhe, tmerrsisht e frikshme. Çdo zinxhir, pra 70,000 zinxhir, dhe në çdo zinxhir do të jenë 70,000 melajke që mbajnë zinxhirin dhe mbajnë pikërisht këtë xhehenemin. Profeti alayhisalatu wasalam tregon sërish dhe na thot, ose tregohet për të ku thuhet. Një ditë prej ditësh teksa që ndronin bashkë me të dërguarin e Zotit sallallahu alaihi wasallam, shokët e tij rreth tij, u dëgjua një zhurmë. Tha: "E dini se çfarë është kjo zhurmë?" Than: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri." Pra, edukata me të dërguarin e Zotit. Allahu dhe i dërguari i tij e din diçka të tillë më së miri. Tha: "Ky është një gur i cili është flakur në xhehenem para 70 vjeshtave ose para 70 viteve dhe tashmë ka mbritur në fundin e tij." Për treguar për madhësinë e xhehenemit, tregon dhe një hadith tjetër i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ku thot: "Xhehenem lit, e lusim Zotin mos na bëj prej tyre.
do të kenë për masa shumë të mdhaja, si pasojë dënimit, pra ato vinë duke u, thënë ndryshe duke u shkrirë nga dënimi i madh që do të përjetojnë aty. Thot, midis supave të tyre, pra shpatullat të tyre, thot, konsiderohet, pra si edhe një përshkrim i dërguar i Zotit, që të ecë, si do më thënë, njeriu 3 ditë të plota, imagjino se çfarë gjerësie ka, ndërsa ka thënë, dhëmballa e xhehenemliut konsiderohet thot sa mali Uhudit. Pra do të kenë për masa shumë të mëdha. Dhe imagjino që sa njerëz do të ketë që do të futen aty dhe do të jenë të shumtë ata, ku e lutim Zotin mos na bëj për tyre, dhe sërish xhehenemi do të thojë a ka dhe më të tjerë. Të gjithë këta do të futen aty dhe a ka dhe më të tjerë. Në një tjetër hadith i dërguar i Zotit sallallahu alaihi wasallam na njofton se dhe dielli dhe hëna, këta dy krijesa të Zotit, do të futen aty në xhehenem bashkë me diellin dhe hënën edhe shumë puta dhe shumë idhuj të tjerë, të cilët janë adhuruar veç Allahut subhanahu wa taala. Dhe do të futen aty pikrisht për poshtrimin e tyre. Pra imagjino dielli dhe hëna, planetet që ne i shohim shumë shumë larg, çfarë madhësie kanë ata? Do të jenë pikrisht aty në xhehenem dhe nuk do të jetë ndonjë gjë e madhe. Sa ka, për ta përfunduar, do më thënë, këtë për madhësinë e xhehenemit, pra që të regon që më të vërtet i frikshëm, ka vend për gjithë, ku e lusim Zotin mos na bëj për atyre të cilët futen në xhehenem. Thotë i dërguar i Zotit sallallahu alaihi wasallam, thotë në ditën e kiametit, pra kur cilët xhehenemi, dhe kur të përpi xhehenemi ata të cilët janë për në xhehenem. Thotë e pyet Zotit xhehenemin dhe thotë helim të leti, a unë bushe. Ndërsa xhehenemi vazhdon të thojë, a ka dhe më të tjerë, a ka dhe më të tjerë. Thotë dhe këtu Allahu xhelle xhelalu vendos këmbën e tij. Nuk futem në këto detajet, jo gjymtyrët e Allahut, jo këmba Allahut, nuk është kjo tema jon. Kjo mund të trajtohet një tjetër temë. Thotë dhe vendos Allahu subhanahu wa taala këmbën e tij, e cila nuk i përngjason krijesës. Thotë dhe të kurret xhehenemi. Dhe thot, katin, bol, dhe me thonë, nuk dua më të tjerë. Me kaq unë, mjaftohem, dhe me thonë, thot, xhehenemi që unë me kaq do të mjaftohem, nuk do të kemë më nevoj për të tjerë. Madhësia e ti ka vend për gjithë, e lusim Zotin mos na bëj për i tyre. Nuk mund të përshkruhet se do të jetë kaq, apo do të jetë aq, ka vend për të tërë dhe ka vend për gjithë shka që kundërshton Zotin e njësuar me të drejt. Hoxh, nëse ju përmendet pra madhësinë e xhehenemit që është i konsiderueshëm dhe shumë i madh dhe duke krahasuar dhe me madhësinë që ne shikojmë në univers, është një koncept pra që krijimi i Allahut është i jashtëzakonshëm dhe njeriu sado që të konceptojë përsëri nuk e arrin atë, por nëse ndalemi tek shkallët e xhehenemit, ashtu siç njerëzit nuk janë të barabartë në këtë botë nga veprat e tyre dhe nga mënyra se si është ndërtuar njeriu në xhehenem, njerëzit jo besimtar çfarë shkallësh do kenë, pra si do i përcaktohen shkallët e tyre. Zoti Xhelaluhu ka krijuar mirësinë e tij xhenetin për t'i shpërblyer dhe për t'i dëfryer ata të cilët ju përmbajtën natyrës pastër njerëzore që është njohësimi i Allahut, bindja dhe nënshtrimi ndaj tij. Ka krijuar pikërisht për ta xhenetin. Dhe ka krijuar xhehenemin për ata të cilët nuk ju përmbajtën kësaj natyre të pastër njerëzore, devijuan, u shprehen arrogant, tiran ndaj Zotit, ndaj veteve të tyre dhe ndaj krijesave të Zotit. Mirë po Zoti ka vendosur një diferencë midis xhenetit dhe xhehenemit. Xheneti ka derajat, shkallë në ngjitje, shkallë të cilat ngriten lart, ndërsa xhehenemi ka derekat, shkallë të cilat zbresin poshtë. Ndaj pra, kjo është për nënçmim. Pra sa më poshtë të zbresësh, aq më shumë e kemi merituar dënimin. Madje dietarët kanë folur edhe rreth shkallëve, nuk ka argument konkret për diçka të tillë. Pra shkallët e xhehenemit janë shkallë zbritëse. Dihet që më lart, pra shkalla e parë, janë besimtarët të cilët kanë gabuar. Pra besimtarët të cilët e kanë merituar xhehenemin me veprat e tyre, janë në shkallën më lartë, pra këta do të dalin. Më poshtë vinë njerëzit e ndryshëm, duke filluar me idhujtarët për mushrikinët e Qurayshëve, duke filluar me idhujtarët e librit të cilët devijuan prej hebrejve dhe të krishterëve,
duke u theluar më pas me njerëzit të cilët nuk ju përmbajtën besës që i këshin thënë profetëve të tyre, pra devijuan sërish besimin, dhe grada më e dobët, pra e xhehenemit, ose grada më e rëndë në dënim, do tjetë grada ose shkalla për hipokritët. Innel munafiqine fi dderkil esfali minan nar, thot Allahu xhelle xhelalu, me të vërtetë ata munafiqët, hipokritët, ata e kanë vendin, shkallën më të ulët në xhehenem. Pra dënimi më i madh do të jetë për ta. Arsyeja u arritje vërteta. Madje e shprehen dhe e pranuan të vërtetën parimisht ose publikisht, më mirë themi. Ndërsa në thellësinë e zemrës tyre nuk e pranuan diçka të tillë, por u shprehen kundërshtar. Jetonin në mesin e të vërtetës, jetonin me njerëzit e të vërtetës, me njerëzit e natyrës së pastë njerëzore, ndërkohë që thurnin kurthe ndaj kësaj të pavërtetë, ndaj e meritojnë dënimin e Zotit, duke qenë njerëzit më të dënuar në shkallën më të ulët të xhenemit. Pra, xheneti ka shkallët lartë në ngritje, xhenemi ka shkallët e tij poshtë, ku grada më e fundit është grada e hipokritëve. Lutim Zotin na ruaj prej hipokrizisë, na ruaj prej syfajësisë dhe prej çdo smundje të ligë e cilat të shpjen për në xhenem. Amin, Hoxh. Nëse flasim, Hoxh, për dyert të cilën njerëzit do futen, pra ku përballen fillimisht pas ditës gjykimit dhe marrin atë çka i takon nga veprat e tyre, do përballen me xhenetin apo me xhehenemin? Sa dyer janë në xhehenem për jo besimtarët, për ato që do futen atë? Allahu na përmend Kur'anin e tij famlar, sigurisht se ka përmendur për xhenetin, që i ka 8 dyer, na përmend dhe për xhehenemin, ku thotë laha sab'atu abwab. Ajo i ka 7 dyer. Ai i xhehenemit, domethënë, gjuhën tonë shqipe është mashkullore. Ai i xhehenemit i ka 7 dyer, nga ku do të hyn kategoritë pa besimtarëve deri dhe të besimtarëve të cilët kanë merituar dënimin e Zotit. Pra, Hoxh, përcakton dhe shkallën, një derë mund përcakton dhe shkallën e dënimit. Me patjetër, domethënë që mund të themi ndryshe, të konsiderojmë ndryshe që dyert, portat e xhehenemit janë dhe shkallët. Ndaj dhe disa prej dietarëve, kur pra kanë bërë ijtihad ose kanë dalur me mendimet e tyre personale, që shkallët e xhehenemit janë 7 ose gradat e xhehenemit janë 7, duke i krahasuar me portat e tyre, dhe kanë nisur fillimisht pra grada e parë me besimtarët ose porta e parë, më mirë themi porta e besimtarëve, mëkatar, më pas me hebrejt, më pas me të krishterët, gjithmonë ata të cilët devijuan, domethënë, në besimin e tyre, më pas me mushrikët arab, zjarputistët, deri duke përfunduar me hipokritët. Mirë po mbetet kjo radhitja, për rënditja e njerëzve, klasifikimi njerëzve në këtë formë, mbetet diçka personale, ose arritje personale, nuk është se ka argumentet drejt për drejta për diçka të tjilë. Ama portat e xhehenemit janë 7, të cilat lidhen pra ngusht dhe me shkallët e xhehenemit. Shkallët e xhehenemit të cilat të shpijen për poshtë. Hoxh, ne do bëjmë një shkputje të shkurtër dhe do rikthehemi sërish së bashku për ta zgjeruar dhe për ta bërë më të kuptueshme temën e sotme. Të dashur miq, rikthehemi në pjesën e dytë së bashku. Miqtë dashur, jemi rikthyer sërish në pjesën e dytë të emisionit sotëm. Pikërisht po flasnim mbi atë çka e pret jo besimtarin që ka premtuar Allahu, që është xhehenemi, një dënim Zoti na ruajt. Hoxh, nëse flasim për xhehenemin siç ne sqaruam edhe në pjesën e parë të emisionit, njerëzit që do jetojnë aty, pra njerëzit në madhësi siç e përmendet dhe ju, dhe në forma dhe dënime në shkallë të ndryshme, si do krijohet jeta e tyre, pra si do rrinë këto njerëz në xhehenem, duke ditur që dënimi është i rënd. Janë ndarë kategoritë e njerëzve, kush do të shkojë për në xhehenem dhe kush do të shkojë për në xhenet. Zot na bëj për djathtë, na bëj për atyrat të cilët futen në mëshirën e të madhit Zot, në begatinë e të madhit Zot, në xhenetet e larta. Ktu ndodh dhe mbyllja e portave të xhehenemit, mbyllja e portave të zjarrit.
që i përmendëm në pjesën e parë të misionit që janë 7. Dhe pikërisht në këto portat e zjarrit, të cilat janë 7, Allahu Xhelle Xhelalu ka vendosur dhe roje, khazanet u xhehennem, rojtarët e xhehenemit. Për çfarë nevojitën e rojtarët e xhehenemit? Duhet kemi parasysh se Zoti nuk ka nevojë për asnjë prej krijesave të tij. Por gjithçka ka lidhje, pra edhe në mbarvajtjen e jetës në këtë botë, në sistemimin e jetës në këtë botë, por gjithçka Zoti ka caktuar me lajke. Është për të na dhënë neve një mësim. Njeriu i cili studion këtë fushë duhet kuptojë që sado i aftë jesh, Zoti na ruaj, domethënë që nuk do të thotë se ne të krahasohemi me Zotin e gjithësisë, tek Zoti kjo fjala e aftë, pa e aftë, Zoti është i plot, nuk as nuk flitet për gjëra të tilla, por për të na dhënë neve mësim që edhe nëse je i aftë njëri për të bërë shumë gjëra vetë, mos i merr të gjitha detyrat vetë. Ndaj, domethënë detyrat. Dhe Zoti ka caktuar për xhehenemin 19 rojtar. Laha ku thot se uslihi saqar, ne do ta fusim atë në xhehenem, domethënë në zjarr, dhe fillojnë 2 trajete ku në fund fare thot që ata janë 19. Ata janë 19. Po pse pikërisht 19? Pse jo 18? Ose pse jo 100? Ndërkohë që pak më parë përmendëm që vjen xhehenemi. Pra xhehenemi do të vendoset diku më pas. Pasi të sillet xhehenemi në këtë fushën e madhe, pra aty ku nuk është prezant, do të vendoset diku dhe rojtarët e xhehenemit do të qenë kanë pikërisht 19. Përse 19-ta, kur Zoti s'ka nevojë fare për ta? Ndërkohë që erdhi me 70.000 zinxhir dhe në çdo zinxhir ishin 70.000 me lajke të cilët e tërhiqnin apo e mbanin ato të vendosur. Kjo sepse pa besimtarët, pra për të treguar që edhe besuan, e besonin diçka të tillë, subhanallahu. Zoti mos na bëj për tyre. Pra, e besonin xhehenemin ose një pjesë e tyre, një kategori e tyre, e besonin xhehenemin, e besonin botën e përtejme, pra heredin, e besonin madje se dhe veprat të cilën ata e vepronin i shpjen në xhehenem, në dënimin e Allahut, mbi këtë shiko se çfarë bën shejtani me këta njerëz. Këta thonin që rojtarët e xhehenemit janë vetëm 19, dhe ne do të jemi të shumë, pra do të jemi të shumë të dy. Atëherë ne do të arrim të shpërthejmë portat e xhehenemit, 7 portat e xhehenemit, ato vetëm 19 me lajke janë. Dhe këta 19 me lajke, du më thonë, ne do të arrim të mundim ato. Është një përballje, një fitore sigurt. Vallaj, jo 19. Po sigur Zoti dëshiron të një me lek të vendosë aty. Nuk mund të krahasohet i gjithë xhehenemit, du më thonë, me ato që Allahu krijon. Allahu krijon mënyrën perfekte, mënyrën më të bukur. Dhe kur dënon gazepin e ka të madh, Zoti i gjithësisë. Ndajo Zot na largo prej gazepit dhe prej dënimit tënd. Na i çel sytë e zemrës, na i çel sytë e ballit për pasimin e të vërtetës. Ne kemi nevojë të përvishemi rrugës së të vërtetës. Se padrejtësinë njeriu po nisi të tolerojë një herë, padrejtësia do të shpërblehet në drejtësinë e të madhit Zot që është xhehenemi. Ndaj Zoti ka caktuar që këto 7 porta të xhehenemit apo i gjithë xhehenemi të ruhet pikërisht me 19 me lajke. Dhe sikur se do ta përmendim dhe në vijim, njerëzit të cilët do të dalin, pra do të ketë për njerëz të cilët do të hyjnë në xhehenem dhe do të dalin, dhe padyshim që duhet të jenë besimtarë më patjetër, por janë mëkatarë të cilët e kanë tepruar, do të njihen pra si nga se do të njihen këta njerëz pasi janë sterrosur aty në xhehenem, do të njihen nga shenjat e sejdës, pra dy shputat e durave, balli, hunda, dy gjunjët dhe dy shputat e këmbëve, do të jenë pjesët të cilat nuk i djeg zjarri i xhehenemit, sepse i janë ulur Allahu subhanahu wa taala. Do të dallohen nga këto melajke dhe do të nxirren jashtë nga xhehenemi për të flakur më pas në lumin e jetës, sikurse ka quajtur i dërguar i Zotit alayhi salatu wasalam, dhe më pas për të futur për në xhenetet e larta për të marrë begatinë të madhit Zot. Hoxh, ne përmendëm që dënimi i xhehenimit do jetë jashtëzakonisht i madh dhe shkallë të ndryshëm, dhe xhehenimi gjithmonë kërkon pra që të ketë njerëz në të dhe t'i dënoj.
Por çfarë përbërje ka xhenemi, si do jenë dënimet në xhenem, si si na shpjegon profeti s.a.s.l. por edhe Allahu në Kur'an. Jo, si do të jetë se këto dënimet jemi një herë në emisionin e radhës. Por me çfarë ndizet, me çfarë fillon xhenemi? Me çfarë fillon xhenemi dhe kush do të jetë lënda e xhenemit, domethënë? Lënda djegës e xhenemit. Hoxh, nëse folëm deri tani për pra dhe shkallët e xhenemit dhe gradët që do kenë, me çfarë do ndizet pra xhenemi, si do jetë ajo lënda djegës e xhenemit që njerëzit do marrin dënimin? Allahu në Kur'anin e Tij famlart na përmend për lëndën djegës. Ata filloi edhe një herë vis. Allahu në Kur'anin e Tij famlart na e tregon pikrisht këtë detaj në lidhje me xhehenemin apo ndezjen e xhehenemit, lëndën djegës e xhehenemit, ku thotë: Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghiladun shidadun ila akhir al-aya. O ju të cilët keni besuar, drejtohet Allahu besimtarve. Ruani veten dhe familjet tuaja nga zjarri i xhehenemit. Pra ruajeni veten nga kjo krijesë ime, zjarri i xhehenemit, të cilën e kam krijuar për çfarë? Për të ndëshkuar ato të cilët nuk më binden mua. Lënd djegëse të cilët janë njerëzit dhe gurët. Lind pyetja. Dakor, njerëzit janë futur domethënë në këtë zjarrin e xhehenemit. Po gurët, këtu kanë folur komentuesit e ndryshëm të Kur'anit, nga të hershmit fare, pra deri edhe tek Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Saudi, duke folur rreth këtyre gurëve se çfarë gurësh janë këto. Dhe kanë thënë, pra të gjitha këto janë komentime individuale, kurse ndërtohet me mbi ta patjetër besim, pra ne besojmë tërësisht, po jo me patjetër çdo detaj duhet të dish realitetin e tij. Pra këto janë gjëra të cilat do të shikohen, do të jetohen nga ata të cilët do të jenë pjesë e saj, Zoti mos na bëf prej tyre. Dhe kanë thënë që këto janë gurë të cilët i ka krijuar Allahu, qëse e ka kriju xhehenemin. Dhe me këta do të ndizet xhehenemi. Pra do të jenë lëndë të tilla, këta gurë do të jenë lëndë të tilla të cilët do të ndezin xhehenemin. Të tjerë kanë thënë që këta gurë të përmendur këtu, pra çfarë do të jenë? Do të jenë gurë që ndoshta u gdhendën në këtë botë dhe u adhuruan. Pra nuk mund të mohohet fakti që mund të jenë edhe këto dhe ata. Por që xhehenemi ndizet me të tillë gurë. Ama lënda bazë e xhehenemit, pra për të cilin ai është krijuar, është krijuar për një qëllim të vetëm, që është dënimi i të paudhve, dënimi i kundërshtarve, do të jenë pikërisht njerëzit dhe xhindët, ata të cilët ishin përgjegjës për veprimet e tyre në këtë botë. Nuk do të ketë aty me like, nuk do të ketë aty krijesa të pafajshme, përveç rasteve sikurse e përmenda pak më parë, si dielli dhe hëna, këto janë për t'i nënçmuar ata të cilët i adhuruan. Pra ku i keni zotrat e juaj, do u flasi Zoti dhe do thotë, ku i keni zotrat tuaj sot, pra të cilët i adhuruat, ja tek i keni, janë bashkë me ju, hasabu xhehennem, jeni që të gjithë bashku, dhe më thënë një lëndë për xhehenemin, sikur se mulliri ka nevoj për lëndë që të tabluaj, ashtu dhe xhehenemi, dhe më thënë vazhdimisht, është si një mulli, pra në imaginatën tonë gjithmonë, nuk po them për formën, por është si një mulli që çfarëdo që të hidhet në të, ai e përpunon e bluan në mënyrë të vazhdueshme. Ka kokra të cilat do të qëndrojnë lart dhe ka të tjera të cilat do të zbresin më poshtë. Hoç, ndodh shpesh që njerëzit ëndrat i parlajmërojnë apo janë një mesazh. Ka shumë njerëz që përmendin që xhehenemin e kanë parë në ëndër. Në kushtet e kuriozitetit, çfarë tregon kjo pa u zgjatur shumë dhe pa hyrë në detaje? Nuk kam si të zgjatem fillimisht sepse unë nuk jam një specialist i fushës së komentimit të ëndrave dhe profeti alayhi salatu vesselam më mëson dhe thotë që ëndrat janë midis dy krahëve të zogut, pra si një zog, pra ta sjell ty imagjinatën si një zog i cili është në fluturim dhe janë midis dy krahëve të tij, andej nga komentohen, andej dhe bien. Kjo është thjesht një këshillë e vogël, nuk është komentim me detaje absolutisht. Ndërsa na mëson dhe thotë që ëndra është 1/46 pjesë e profecisë, pra në vetë ëndrën ka pjesë realiteti, ka pjesë e vërteta.
Mirë po ëndra ndryshon nga njeriu në njeri. Pra ka njerëz të cilët ja qëllojnë me ëndrat e tyre dhe kanë njerëz që në ëndrat e tyre shohin preokupimet e ditës. Pra këtu ndryshon kjo. Pra nëse preokupimi i ditës ka qenë X gjë, e sheh dhe në ëndrrej dhe i bëhet ëndra një film të i përsëritshme në mënyrë të vazhdueshme. Ndërsa në lidhje me ëndrën dhe komentimin e tyre, ëndra nuk duhet ta komentoj vetëm se njeriu i cili është ekspert i asaj fushë, adapt i asaj fushë. Ndaj dhe shokët e profetit alayhis salam nuk e kishin zakon ta shndronin temën e tyre të jetës një komentim ëndrrësh. Ne duhet jetojmë me realitetin, por ëndra ka pjesë të realitetit, ka pjesë të vërtetësisë së saj. Ndaj dhe kur një ëndër është e frikshme, është mirë që njeriu mos ta tregoj, por nëse me dojmos dëshiron të di rreth saj, atëherë të pyes njerëz të cilët janë adapt të fushës ose më së pakti, të pyes njerëz që në konsideratën e tij janë njerëz të devotshëm, që do të thotë se këta njerëz nëse nuk e din, janë të gatshëm të drejtohen me fjalën nuk e di, jo të nisin të komentojnë nga vendi atyre. Nëse do të kthehemi tek shikimi i xhehenemit në ëndër, kjo ka ndodhur deri edhe tek të hershmit. Për shembull kemi një transmetim tek Buhariu që Abdullah ibn Umeri ka parë veten e tij sikur një melek e mori dhe ja tregoi atij xhehenemin. Dhe Abdullah ibn Umeri ja tregoi ëndrrën e tij Hafsës, motrës së tij, e cila pyeti profetin alayhi salatu wasalam dhe tha: njëri i mirë është Abdullah ibn Umeri, pra nuk e pa vetën e ti si kur u fut në xhehenem. Por çfarë do të thotë shikimi i xhehenemit në ëndër? Nëse sheh xhehenemin në ëndër dhe në jetën tënde, pra ëndrat lidhen me realitetin, ka mundësi domethënë që ëndra tani ishte një ëndër e habitshme, atëherë nuk ka lidhje me ty, mund të jetë për dikë tjetër, mund të jetë para lajmërim, por do njerëzit të cilët din ta zbërthejnë. Nëse sheh veten sikur po futesh në xhehenem, zot na ruaj. Kjo nuk tregon, domethënë se me patjetër ty tu dha vula, por ti rikthej jetën tënde të përditshme. Nëse në jetën tënde të përditshme ke paullsi, atëherë çfarë kërkohet prej teje? Kërkohet që ti të përvishesh punës dhe të kapësh pas fesë së Allahut subhanahu wa taala. Tregon për dietarin e nderuar Malik ibn Dinar për asketin e rrall, se në fillimet e jetës së tij, domethënë ishte një person i dhëm pas pijeve alkolike, derisa i vdes vajza e tij. Deri në ato çaste, domethënë ishte fëmia e tij vetëm dhe ishte shumë i lidhur ç'është vërtetën pas vajzës së tij dhe pa në ëndër, ndërkohë që ishte totalisht i dehur, pa në ëndër sikur u bë dita e kiametit dhe me lajket e merrnin Malik ibn Dinar drejt xhehenemit. Pra, kjo tregon te realiteti, pra në çfarë rrugë je në të përditshmen tënde. Nëse je në një rrugë gabuar, atëherë tërhiqu sepse do ta kesh përfundimin e hidhur. Dhe ky është paralajmërim për i Zotit subhanehu ve teala dhe në të njëjtën kohë është për të dhënë një mësim. Thotë dhe pa vajzën e tij e cila ndodhej diku më lart, e cila i zjaste babait një shkop apo një deg peme për ta ndihmuar, thotë derisa i doli gjumi. Pra kur i doli gjumi, i trembur, i tronditur nga ajo që pa, bëri tobe, u pendua dhe kuptoi se ka ardhur koha, ka ardhur çasti që totalisht pendohet. Nëse sheh diçka të tillë, bëj llogari tek vetja dhe shih fillimisht se çfarë paudhësish ke në jetën tënde. Gjithsej i cili prej nesh e njeh veten e tij. Askush nuk mund të thojë se nuk e njeh veten. Po nuk njeh veten tënde, atëherë do të thotë se ti nuk jeton fare. Çdo kush e njeh brendësinë e shpirtit të tij dhe të veprave që ai vepron në vetmi ku nuk e shef askush përveç Allahut. E para kjo. E dyta, nëse dikush në jetën e tij pra i e njeh veten si një person i mirë, pra nuk njeh paullsi nga të mëdhajat.